Tolta është me traget nga Italia në Durrës, tani do t'jetë më lirë se kur, me kushtin që biletën t'a blesh tek stacioni i trenit. E çfarë do thot kjo? Kompania Italiane e Hekurudhave, Tren Italia, në bashkëpunim me kompanitë e lundrimit nga Ancona dhe Bari në drejtim të Durrësit, ka nisur ofrimin e biletave komplesive. Kështu udhëtimi Milano-Ancona-Durrës tashmë kushton vetëm 120 euro, ndërkohë që udhëtimi tjetër, Rom-Bari-Durrës, kushton vetëm pak më shumë se 96 euro. Biznesi i transportit të udhëtarëve është ndër bizneset me nivel shumë të lartë konkurrence. Realiteti i sotëm nuk është ai i disa viteve më parë, ku alternativat mungonin dhe udhëtimi me traget drejt Italisë apo anasjelltas ishte praktikisht alternativa e vetme. Kohë më parë, numri udhëtarëve që kalonte përmes portit të Durrësit përgjatë një viti shkonte deri në afro 1 milion persona, por aktualisht numri tyre ka ardhur gjithnjë në rënje. Transporti ajror ka hyrë fuqishëm duke shfrytzuar këtë treg me ofertat e tyre të lëvizshme, duke u dhënë udhëtarëve një alternativë shumë më të lirë se sa trageti. Nga ana tjetër, dihet se udhëtimi me avion është më i shpejtë dhe më komod. Por këtë sezon veror, transporti ajror nuk do ta ketë më dhe aq të lehtë. Kjo sepse tashmë nga Italia në Durrës edhe me traget mund të udhëtohet po aq lirë. Marrëveshjet e lidhura mes kompanisë italiane të transportit hekurudhor dhe kompanive të lundrimit i japin tashmë mundësinë emigrantëve shqiptar, por edhe turistëve, që të udhëtojnë nga vendi i tyre i rezidencës drejt në Durrës duke paguar një biletë të vetme. Pran portit të Durrësit mësohet se ky zhvillim i ri që ka ndodhur në Itali për shkak të konkurrencës së lartë atje, pritet të rrisë deri me 10% numrin e udhëtarëve që do të zgjedhin tragedin, duke shtuar kështu numrin e njerëzve që do të kalojnë përmes portit.